17 tetori shënon ditën ndërkombëtare kundër varfërisë. Zonë e zotëri dhe ne këtë temë kemi zgjedhur ta diskutojmë sot në Mirëmëngjesi Kosovë me përfaqësuesin e përhershëm të UNDP-s, është zotëri Nuno Queiros, që tani është me ne në studio për një bisedë konsideroj të rëndësishme sot në Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, faleminderit shumë. Në fakt, edhe flasim edhe për të dhënë, edhe për statistika, edhe për ndryshim situate, nëse eventualisht kemi në raport edhe me vitet e kaluara, edhe në fakt besoj mund ta bëjmë një krahasim edhe me vende tjera, me që zoti Queiros ka qenë për një mandat të plotë, apo jo, i angazhuar edhe në Shqipëri për 4 vjet, para se me ardhe edhe në Kosovë tash këto 2-3 muajt e parë. Por në fakt, nëse flasim për situatën e Kosovës sa i përket varfërisë, si e kemi? So, yes, so thank you very much for having me here. Apologies for not yet speaking Albanian. Don't worry. To make an effort. Allow me just a quick introduction to the day of today. We are celebrating International Poverty Eradication Day, and I know it sounds a bit crazy to celebrate poverty, but starting in '92, the UN actually declared today the International Poverty Day, to bring to the attention that there are still millions, if not billions, of people who live in poverty. This year's topic is employment and social protection, and we call on the attention of everyone that there are still 650 million people around the world who don't have a decent job, who work in substandard conditions, and that we have to work for them. In the case of Kosovo, we've actually seen a steady reduction in the poverty figures. This has taken what we call the high income, upper middle income poverty line of $6.85. And in that case, we are projected, according to World Bank data, for poverty to decrease to 23%, around 23% this year, going further down to 22% next year. There's been a steady decrease. Impacted by many external factors, but we have seen a positive trend. Okay. Ale po flasim pak edhe për të kaluarën, edhe tani se si është gjendja. Realisht në një sistem ka hershëm, situata duket se ka qenë njëjtë për të gjithë, kryesisht e njëjtë për të gjithë. Njerëzit nuk kanë qenë shumë të pasur, por kanë qenë kryesisht shtresë mesatare, mesatarisht e varur, mesatarisht e pasur, le ta themi. Në këtë kohë dallojnë shumë stresat shoqërore, dikush është shumë i pasur dhe dikush jeton në varfëri të skajshme. Jo vetëm në Kosovë, por edhe në mbar botën është një zhvillim i tillë, një trend i tillë, sido që ta emërtojmë. Bazuar në eksperiencën tuaj në Shqipëri dhe në Kosovë, kryesisht në këto vendet e Ballkanit Perëndimor, si është jeni këtë lëvizje statistikash, lëvizje të kësaj trajektore, le ta themi, të varfërisë? Thank you. That's actually a very good question. Inequality exists everywhere in the world. You mentioned my experience in Albania and Kosovo. I've actually worked in South America. And I can tell you the inequality there is even higher. There's a very small percentage of the population who earns a lot, and then a very big percentage of the population who earns very little. I have to say that here in Kosovo is actually one of the countries where I found the inequality is the smallest. The very rich and the very poor. I think we still need to work at that, and I think we need to work by creating decent jobs. I think Kosovo is witnessing a good GDP growth. For those who don't know, GDP, of course, is the gross domestic product, so how much the country produces. The more you produce, the more it trickles down to the population, the more it trickles down to the creation of jobs. It has seen a steady increase. It's expected to be at 4% next year. But let me, that you said, which are very important. We have seen a normal amount of external factors impacting poverty over the last 3 to 4 years. That has an impact in terms of growth around the world, energy crisis, and because Kosovo is a net import country in food and energy, the slowdown of economic growth in other countries has an impact on Kosovo. Now, I think there are some from Ukraine, everywhere. Everywhere, because in the around the world. the Okay. EU
has had a slower economic growth. Diskux ka That pas leads li to inflation. zhvillim Inflation ngadalë leads to shumë products being higher. So when you import food, when you import energy, they come at a higher price, ato vjen which you ministrima cannot nazzjonali necessarily control, and that has an impact on people. Now, ma dik kanë I think there are some good things that are being done, and there are some ka good things gjëra that të still need mira to që be janë bërë dhe ka tjera gjëra të mira done. që We have a mundën me good bërë. law on public wages that's been passed. I think Drogat there's a very good publike në energy të strategy kaluamën that will lead to more investment do and to more economic të growth. rritja e We rrogëve are të seeing a ndikon more do të active ndikon private sector rritjen development, ekonomike, and po that's one of shohim the një things zhvillim that të sektorit we privat want to engage very heavily on. dhe me këtë And dëshirojmë we në still need marrë, to po dhe continue on. We still need dëshirojmë to stop the të brain punojmë drain. We need to tutje, invest in digital. duhet të We need to invest in investojmë agriculture. Only in that way we can digitalizim strengthen the economy. Easier said than done, këto of do course, të but fuqizojmë. it has to be done. Edhe në fakt nëse dalim për këto që duhet të bëhen nga institucionet e shtetit, institucionet e Republikës së Kosovës, si shihni edhe me çfarë hapash po punohet në drejtim të përmirësimit të situatës. Edhe është një diçka interesante, për shembull, po besoj që tashmë ju e keni përjetuar edhe në bazë të raporteve dhe gjendjes që e njihni në terren. Domethënë, po ballavaçohemi, domethënë me një anë themi që ka krizë të skajshme, ka varfëri të skajshme, edhe s'ka punë, në anën tjetër kemi njerëz që thjesht kompani që kërkojnë punëtorë, po si gjejnë ato. Pra, pse po ndodh varfëria në vendin tonë? A është pikërisht për shkak të atyre që i shpjeguat, a është për shkak të mungesës së vendeve të punës, apo është një faktor tjetër që s'po ja gjejmë zgjidhjen e duket që aty e kemi? I heard some of the question. Dëgjova I diçka assume prej your pyetjes, the po question supozoj relates se to what pyetja areas should we ka invest të in? Is that Okej. correct? No. Please tell me. Edhe një Çka herë. po bën që Nëse nuk ka mundur për kthyer, pra thjesht ta parafrazojmë edhe një herë pyetjen. Pra ideja pse, cilat janë shkaktarët për një varfëri të tillë që e kemi në vendin tonë në Kosovë? Si më thonë, na dalin shpeshherë disa statistika jo reale, për shembull për numrin e të papunëve, ndërkohë që thjesht në praktik na ndodh diçka tjetër. Na ndodh që, sidomos në këto muajt e fundit, që nuk kemi punëtor, jo që nuk kemi, jo që kemi papunësi. Pra, varfëria është për shkak papunësisë, ajo rrethana të tjera. I think now I understand. So Okay. if I understood correctly, you're referencing to one thing is the statistics, one thing is the figures, Yes. another thing Një is the gjë reality. është po thoni statistikat, e një gjë Again, tjetër I realiteti. think Pra, edhe you një read my herë mind when I was preparing for thuaj se today, ma because lexuar mendjen kur u we përgatitja believe, për sepse as ne you besojmë se UNDP, that you shouldn't si just look at UNDP poverty from an income point of view. që nuk So duhet it's me not pa just about the money that partnin you make. vetëm It's about many other sa factors. parë fiton. Um, Ka të bëjë you know, me shumë to have faktorë access to tjerë. good schools. Qasje në You shkollim të spend mirë. all the years that you should do in schooling. Me You have access shpenzu to të health, vitet që duhet gjatë në sanitation, shkollim, me electricity, pas qasje në safe shëndet, drinking water, elektricitet, many sanitet, decent housing, sanitet. many things. We actually call that, and duhun, you banim të duhun. touched Pra, on ka shumë one faktorë. fantastic point. Multi-dimensional poverty. So it's not just Pra about është the një usual, how much do you varfënim make, okay, if you shumë make dimensionale, seven, nuk you're është not vetëm çështje e asaj sa fiton Because dhe if se you make fiton një seven shumë instead of caktuar, six, atëherë but jenë your roof rregull. of your house is leaking, if you don't have heating, Ndoshta edhe ke disa të ardhuna, po të pikë kulmi, ke probleme, then you dush me could be qos making mi të 20. shkollë, e kështu me you're radhë. still multi-dimensionally poor, right? You still have many Pra things. pije around you. multidimensionalisht i varfën në një farë aspekti, nëse Interesting nuk that you mundesh say me that, për we've kujdes actually për as këto. UNDP Dhe është just interesante që finished an thua analysis, se very UNDP recently. atash We will be sfundi ka launching kryer it një on the analizë 2nd of do November, ta 2nd or 3rd lansojmë of November, me 2 ose 3 nëntor. where we've looked at Këtu kemi pa precisely how poverty has evolved, se how si the ka inflation evoluar that we një talked just për before këtë inflacionin is që impacting folëm households, pak më herët se çfarë ndikimi ai ka in në cities, në in banorët e Kosovës, në and fshatin, në qytet. trying to see Dhe what is mundohemi behind me it, pas you know, se çka people ka feel pas more kësaj. poor, people feel more rich, Rich. and some of the things we can do. Pra këto janë I do gjëra believe që mund me Kosovo is besoj doing, se I mean, compared to Kosova qëndron një many other krahasur me places around the shumë world, vende tjera especially në some of the ones botës. I've been to. I think Sidomos Kosovo is disa që doing unë well. vetë i kam pa. I don't think it's time to stop. I think Nuk it's është time to koha invest. për me I think undalë, it's është koha time to tash për me involve investu the më private shumë, sector. me evaluu, I think me it's zhvillu time to sektori invest in privat, women. me investu It's time tek to invest in gratë. youth. Te Women rinjini. still get paid less than men. Gratë ende That's paguhen acceptable. ma pak se burrat Women dhe kjo still është e get to do papranueshme. jobs which are Gratë substandard compared to men. kryen punë që That is janë acceptable. me And we standarde ma need to të ulta ensure se the burrat, generation që of the është future. We need to ensure youth papranueshme. through Dhe digital, duhet të but sigurojmë also që to rinia involve them in të other kësaj aspects of the economy. aspekti Dhe digjitale. ky vend ka shumë të rinj
Dhe shumë gra që e kemi parë vazhdueshëm prej vitesh që me emancipimin e gruas, me punën e gruas, me punësimin e grave, situata ka ndryshuar në familjet tona. Më trego pak për rolin e organizatave ndërkombëtare, organizatave si UNDP-a dhe të tjerat që merren konkretisht me këtë punë. Cili është roli kyç i këtyre organizatave në këtë sektor të ndihshëm, në përmirësimin e gjendjes në përgjithësi? So, first of all, I wouldn't want to pretend that we as UNDP can Ndryshoj me thanë se vetëm ne si UNDP mundemi me ndryshu situatën, besoj se jemi një prej partnerëve që të them qartë për njerëzit në Kosovë nuk punojnë për ndonjë qeveri, për këndo tjetër punojnë për mirën e njerëzve që ata të jetojnë më mirë. Jemi pjesë e një familje të njëjtë, kemi resurse ndryshme, ekspertizë ndryshme, po mund t'ju tregoj se punojmë në 2-3 fusha kyçe. Pikëpari merremi me të shtuqurnat politike, ndihmojmë qeverinë që t'i ketë gjanat e duhura në shqyrtim, po ashtu punojmë drejt për së drejti me popullin e njerëzit. Për shembull, në 15 vitet e fundit jemi marrë me mazat e tregut, kemi kriju punësim dhe shkatësi për mbi 22.000 njerëz. Kemi përkrah 400 vajza në shkollat e mesme. Dhe po mundohemi që ata ndryshojnë trendin punësimit të grave që t'ju ofron mundësi punësimi. Gjatë Covidit kemi përkrah një familje brenda një viti. Qana higjienike, kemi ndihmu bujqit për me ndërtu bizneset e tyre familjare. Po jemi vetëm pjesë e mozaikut dhe provojmë me partnerët tanë që na përkrajnë në këto procese dhe ne përkrajmë të tjerë. Duhet të krijojmë vende pune, duhet të investojmë në rini që është e ardhme, që janë punojnësit e ardhshëm. Sikur ju pra ministrat e ardhshëm, kryetarët e ardhshëm, pra kjo është puna jonë, partneriteti me tjerët. Në fakt, gjatë kësaj kohë që jeni ju dhe në bazë të statistikave që UNDP ka të rregullta, a vrejnë dallim edhe brenda Kosovës ta zëmsaj për këtë varfërisë, ku është më theksuar e ku më pak, edhe mandej a vrejnë dallim edhe të grupet të caktuara njerëzish që jetojnë në Kosovë, komunitetesh, edhe nëse përveç kësaj, si më thonë, përveç me evidentu, a e gjejmë një arsye pse ndodh kjo? Sepse ka dallimet e tjera. Yes. I don't like to call them disadvantaged groups. I don't like to call them Nuk dëshiroj me i quajt I like to say that there are groups who've had more difficulties. disavantazhume. I think we need to focus on more Mendoj se duhet të on Egyptian community. fokusohemi më shumë në komunitetet rome egjiptiane me shndërru në një pjesë produktive që është. We work with all Punojmë me gjitha grupet, gjitha etnicitetet. In about a week or so, Për një javë apo ashtu 100 youth diçka. with intellectual and physical disabilities 100 të for a rinj football game here. me paftësi fizike dhe intelektuale për një lojë futbolli këtu në Prishtinë, nga komunat, nga But rather than focus on groups, I would like to Komunitetet e insist, and I ndryshme. know I sound like a broken record. e di se To me, it's ndoshta about do working t'inglloj with si youth of po i all- përsërit gjanat, po To për me, it's mua about është working with youth of all ethnicities. për mua është me rëndësi me punu The me moment you gratë get dhe me those të groups rritë to gjitha together from different komuniteteve ethnicities, dhe you will galvanize others. The kur moment you punoni get leaders around me you, komuniteti i galvanizoni tjetë në një farë mënyrë skalire nëse je rom, bosnjak, sërb, shqiptar. Do të forcoj lidhjet mes njerëzve dhe do të çojë të një And Kosovë më e the mirë. final questions. Yes, because jemi në fund edhe, a duhet të punojmë më shumë, apo duhet të rrisim rrogat më shumë, kompanitë, si mendon, në mënyrë që ta zbusimi çik varfërinë? Të gjithë të punojnë, Ose edhe të ndihma kemi sociale. pak më shumë rrogat, po mendoj kështu, të një gjendje të përgjithshme stabile mesatare, apo kompanitë, si kjo e jona, që duhet investoj për të rritur rrogat më shumë të punëtorët. Tash po marr shënime. Jo, ndoshta, po, është një temë e rëndësishme me diskutu pak edhe për ndihmat, skemat sociale, po Skemat sociale. për shkak të kohës, ndoshta nuk e di sa mund të zgjerohet në këtë temë. Domethënë, ka njerëz që janë aty në skema sociale, thjesht edhe pse kanë mundësi të punojnë, po ja marrin atë përqindjen e pagesës dikujt tjetër që vërtet Ka s'ka shumë mundësi të nevojë. punojë edhe mund të ketë edhe pa aftësi fizike për shkak të punuar. A duhet të bëhet diçka edhe në këtë aspekt që
kushtimisht po e them, let pastruhen listat edhe let mbetet brenda atyre listave që ata që vërtet e meritojnë edhe mandej të marrin më shumë. Embittement? So, Did you remember the question? Yes. I think we Shumë shkurt. always have to pay people more. I think we Gjithmonë duhet të paguajnë njerëzit më shumë. it's about giving also the right conditions. You know, you Ka can të bëjë edhe play me more ofrimin e with the conditions kushteve are të not right. duhura. Mundet ndoshta me pagu më Nobody will shumë, ever po tell you that kushtet we janë should të pay mira, people more. më mbron Paying drejta. people equally for the job they do, women, men. Pra gjithkush doesn't duhet matter paguhet what më it is. shumë edhe të paguhet barabartë sikur. Okej, me një rast tjetër kemi me juftu prapë, sigurisht edhe me bokrasi, në periudha të ndryshme, edhe me pa nëse eventualisht kjo situatë po ndryshon, ajo po na shqetëson edhe që po diskutohet tashmë është periudha e fillimit vitit tashmë. Çka ka menduar me këtë vend edhe me këtë dyndjen eventualisht me migrimin e të rinjve, e është një temë tjetër që kemi marrë vesh që nuk kanë të drejtë të punojnë, vetëm duhet të shkojnë të lëvizin, por kjo liria e kanë lëvizit lehtësire, çdo që mundem me u gjetë zgjidhje. Faleminderit shumë që ishit sot. Faleminderit Naci se që bisedum. Shumë sukses e mirëpafshim. Faleminderit sa bukur në Shqip.